Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Komisioni Evropian për fshinjësi dhe zgjerim Oliver Varhelyi në kuadrë të samitit të Ballkanit Perëndimor të mbajtur në Malta të zi, kujtoi se ai nuk afron vendet me Bashkimin Evropian, por garanton përfitim përpara antarësimit. Është një gjë e gjallë që po e them përpara. Plani zhvillimor nuk po e sjell Ballkanin Perëndimor në Bashkimin Evropian, por ofron benefite para se të bashkohet Bashkimit Evropian që të gjitha shtetet anëtare e gëzojnë. Në konferencën për shtyp, Oliver Varhelyi listoi disa prej përfitimeve që brojnë prej tij dhe që kanë të bëjnë kryesisht me transfertat financiare drejt vendeve të Bashkimit Evropian. E para ishte fusha e pagesave të vetme evropiane. Nëse dëshironi të shpenzoni 200 euro në dërgoni 200 euro nga Mali i Zi në BE, dërhopni 20 euro. Dhe gjithashtu mund të zbresim këtë në 11 euro. Dhe mendoj që kjo flet vetë vetiu, është një ndryshim i madh, gjithashtu edhe për bizneset, e të mos i përmendim qytetarët që kanë familje që punojnë në Evropë. Prishtina zyrtare kërkon nga Serbia të dorëzojë në Kosovë terroristin Miljan Rajdočić dhe grupin e tij kriminal që vrau rreshterin policor afri Bunjakom 24 shtator. Kërkoj nga Serbia që ta dorëzojë Miljan Rajdočićin në Kosovë dhe gjithashtu edhe grupin e tij parlamentar që i kanë vrar rreshterin ton afri Bunjakom 24 shtator të vitit të kaluar. Në panelin e diskutimit të samitit që mbahet në Kotor, situata aktuale dhe planet e së ardhmes, plani i ri i rritjes, Albin Kurti theksoi se për Kosovën ky plan paraqet mundësi unike për të çuar përpara reformat. Ndër të tjera, shefi ekzekutivit në Prishtinë përmendi se Bosnia dhe Hercegovina nuk ka miratuar marrëveshjen për lirinë e lëvizjes me letër njoftime. I pranishëm në samitin e liderëve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, i cili mbahet në Kotor të Malit të Zi, me fokus planin e rritjes së Ballkanit Perëndimor, kryeministri Edi Rama kërkoi nga Bashkimi Evropian të integrojë rajonin në portofolin digjital evropian, por dhe në tregun unik të rajonit. Së pari, na duhet të punojmë mbi mundësinë e planit të rritjes për të përgatitur vetveten për t'u integruar në tregun e përbashkët që është tylla e parë e planit. Ka ardhur koha që rajoni të bëhet pjesë e portofolit digjital evropian. Individualisht ne kemi përfshirë si objektiva në planet tona të reformave e synojmë të jemi gati në 2027-ën. Presim që komisioni të finalizoj udhërfyesin, që të kemi një shtek të qartë për caktuar për para, bazuar sigurisht në praktikat regulore të Europianë. Kreu i qeverisë shqiptare theksoi rëndësinë që integrimi vendeve të Ballkanit të mos filloj kur të përfundojnë të gjitha reformat brenda Unionit, ndërsa nuk munguan debatutat. Jam mjaft i shkënjur që Mali i Zi nuk ja dolit në priste me diell. Por na mirëpriti me shiun gjerman. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Elat Xhaferi shpreu vendosmërinë e qeverisë që i përfaqëson se synimi është zbatimin reformave dhe integrimi i vendit të BE. Shefi i qeverisë në Shkup nuk harroi të ndalet edhe në pasiguritë që përballet vendi pas krimit të shumicave të reja qeverisëse. Më gëzon fakti që jam sërish pjesë e këtij rrethi të miqve që diskutojmë çështje specifike në interes të rajonit dhe perspektivës evropiane të vendeve tona. Përgjegjësia është edhe më e madhe duke pasur parasysh pasigurimin me të cilin përballet vendi pas zgjedhjeve të fundit presidenciale dhe ato parlamentare. Thirrja për Unionin është përshpejtimi i integrimit sipas planit të detajuar. Me të njëjtin entuziazëm dhe përkushtim presë zbatimin e udhërfyesve më të fundit në lidhje me qasjen e përshpejtuar ndaj tregut të përbashkët të brendshëm, si dhe zbatimin e agjendës së reformës. Dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme, përse i përket bashkëpunimit rajonal, ne mbështesim themelit e vendosur në parim në planin e rritjes veprimit për tregun e përbashkët rajonal. I pranishëm në samitin e Kotorit në Malta të Zi, ndihmës sekretarit Byros për çështje evropiane dhe euroaziatike i Departamentit Amerikan të Shtetit James O'Brien tha se SBA-ja e mbështet të plan pasi ka të bëjë me 18 milion njerëz dhe me të ardhmen e tyre. Më vonë këtë vit vendet që përmbushin reforma do t'i bashkohen tregut unik evropian me çmime të ulta, për secilën herë që dikush dërgon para përmes bankës do të ketë shpenzime më të vogla. Kjo ka të bëjë me përfitime për qytetarët e rajonit dhe bashkimin në tregun unik evropian, tha O'Brien.
Nëse mund të shtoj atë që tha kryeministri Roma, të të vazhdojmë punën, por të mos i politizojmë dhe të themi njerëzve tanë dhe të theksojmë disa pika se kjo mund të jetë një gjysmë miliardi fitim dhe mund të reduktojmë kohën e pritjes për 3 orë, por duhet të marrim të gjitha këto parasysh. Ndime sekretarit Byros për çështjet europiane, O'Brien tha se SBA-ja është ngazëlluar që po e shel lancimin zyrtar të kësaj nisme, dhe se SBA besojnë se është vitale për ta ndihmuar Ballkanin Perëndimor për t'i përmbushur potencialet e veta. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Kosova ndërmerr hapa për të dërguar në gjykatën kushtetuese draftin për asociacionin në komunave në veri të vendit. Ministria e Punëve të Jashtme Donika Gërvalla i shkruan një letër presidentit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, në të informojë se do të dërgojë në gjykatën kushtetuese deri në fund të muajit. Pas konkretizimit të sotëm të zotimit për të bërë një hap të rëndësishëm dhe të prekshëm në përmbushjen e zotimeve tona, kërkojmë dhe presim nga Këshilli i Evropës që të përmbush pjesën e vet të detyrimit. Dhe të ftoj Kosovën për t'u bashkuar pavonesë Këshillit të Evropës si vendit të cilit jo vetëm që janë vendosur më së shumti kushte për antarësim në këtë organizat, por i cili ka përmbushur të gjitha këto kushte, shkruan Gërvalla. Kosova duket se mund të jetë vonuar në garancitë që ofron për dërgimin e draftit për asociacionin e gjykatën kushtetuese. Gerald Knaus nga Iniciativa Evropiane për Stabilitet thotë se nuk pret që Kosova të jetë në agjendën e Komitetit të Ministrave të Këshillit të Evropës më 17 maj, ku do të mund të votojë për pranimin e saj në këtë organizat. Mendoj se letra ka ardhur pak me vonesë, thot Knaus, i cili ka përcjell nga afër rrugtimin e Kosovës drejt Këshillit të Evropës. Të dështuar e konsideroi kryenegociatori i Kosovës Besnik Beslimi takimin në Bruksel për dinarin, duke thënë se pala serbe erdhi me propozime të reja për çështjen e jo me përgjigje. Ajo që ka ndodhur ndërkohë që të dy palët kemi dërguar idetë tona dhe komentet tona, por në fakt pala kosovare ka dërguar komentin, ndërkohë pala serbe si duket ka dërguar propozim të vetin, lidhur me komentet e Zotit Lajçak, dhe në propozimin tonë apo komentet tona ne kemi parë se në cilat pika mund të bëjmë kompromise dhe të afrohemi atit të Zotit Lajçak, të pala serbe kemi parë tendencë që në shumë pika të largohen nga qëndrimit të tyre edhe para prake. Duke folur për gazetarët pas negociatave disa orë që Bislimi tha se nuk pret takime të tjera për këtë temë. Sipas tij, ndërmjetësuesi i bisedimeve Miroslav Lajçak nuk do t'i ftojë më palët, vetëm nëse ato dërgoheshin më konstruktive. Ajo që ne mund të konstatojmë nga qëndrimet e palës serbe por edhe komentet e dërzuara nga ana tyre është që ata kanë dy qëllime. Qëllimin e parë kanë ti legjitimojnë strukturat paralele ilegale, do thotë sipas tyre zgjidhja duhet të kërkohet në kalimin nga një sistem ilegal paralel në një sistem paralel legal, do të thotë një sistem ku nuk ka kurfar interference mes qytetarëve të Komitetit Serb dhe atyre shqiptar, dhe në anën tjetër si pas tyre zgjidhja është në një sistem i cili e siguron edhe me te i mungesën e plotë të transparencës i cili ka qenë një nga qëllimet e regulores e bankës. A i bëri këto deklarata pas një takimi tre palësh mes ti dhe kryenegociatorit e Serbisë Petar Petkovich në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Ky raund i ri bisedimeve ishte vazhdimi i përpjekjeve që palët të gjejnë zgjidhje për çështjen e ndalimit të përdorimit të dinarit serb në Kosovë. Bashkimi Evropian ka thënë se Kosova dhe Serbia s'kan gatishmëri për të bërë kompromise për të arritur dakordim për çështjen e pagesave kesh në Kosovë pas dështimit të takimit të 7 të palëve për çështjen e dinarit. Zyra për informim e Bashkimit Evropian në një deklaratë për media ka theksuar se edhe pse palët kanë tejkaluar disa dallime, ende nuk kanë arritur një marrëveshje për aspekte të caktuara. Përpjekjet janë bërë për të siguruar një zgjidhje të përkohshme e qëndrueshme për njerëzit më të prekur nga rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës për operimet kesh, thotë deklarata. Bashkimi Evropian ka theksuar se kjo situatë reflekton një mungesë të dukshme të gatishmërisë për të gjetur një zgjidhje që do të përfitojnë të dyja palët në të ardhmen. Tirana zyrtare thret ambasadorin e Serbisë Slobodan Vukčević për sqarime mbi deklaratat e zëvendës kryeministrit Vulin mbi takimin e kryeministrit Rama me diasporën shqiptare në Greqi. Shqipëria e Madhe mund të ndalet vetëm nga serbët dhe bota serbe, deklaroi Vulin më 13 maj. Ministria e Jashtme e Shqipërisë i quan provokuese këto deklarata dhe që nuk i shërbejnë paqes dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor dhe kërkon reflektim. Sipas asaj deklarata provokuese zyrtari serb është në kundërshtim me frymën e marrëveshjeve të bashkëpunimit dhe nuk i shërben paqes dhe stabilitetit në vendet e Ballkanit. Në reagimin e tij kundër takimit të kryeministrit Edi Rama me migrantët shqiptar në Greqi, zëvendës kryeministri Vulin tha se erën tjetër që qeveria e Greqisë të mendojë për të njohur tash të quajtur në Kosovë, le të kujtojë se si duket pritja e Edi Ramës në mes të Athinës.
23 maj është data në të cilën sesioni i Asamblesë së Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara do diskutojë rezolutën për genocidin në Srebrenicë. Rezoluta shpall 11 korrikun si ditën ndërkombëtare të përkujtimit të genocidit në Srebrenicë në vitin 1995, dënon pa rezerva çdo mohim të genocidit në Srebrenicë si një ngjarje historike dhe u bën thirrje shteteve anëtare që të ruajnë faktet e vërtetuara duke përfshirë dhe sistemet e tyre arsimore dhe duke zhvilluar programe të përshtatshme edhe si shenjë kujtimi për të parandaluar mohimin dhe shtrembërimin e fakteve mbi ndodhjen e genocidit në të ardhmen. Rezoluta gjithashtu dënon pa rezerva veprimet që lavdërojnë të dënuarit për krime lufte, krime kundër njerëzimit dhe genocid nga gjykata ndërkombëtare, përfshirë ata që janë përgjegjës për genocidin në Srebrenicë. Rezoluta thekson rëndësinë e përfundimit të procesit të gjetjes dhe identifikimit të viktimave të mbetura të genocidit në Srebrenicë dhe dhënies së një varimi dinjitos dhe bën thirrje për vazhdimin e ndjekjes penale të atyre autorëve të genocidit në Srebrenicë, të cilët ende nuk janë përballur me drejtësinë. Kryetari i Partisë Maqedonasit në Serbi, Gorjan Ilijevski, ka dërguar letër presidentes së re Gurdana Siljanovska Davkova si shtuaj të distancohet nga veprimi i pamatur i ministrit të jashtëm Bujar Osmani dhe tash fuqizoi vendimin për shpalljen e genocidit në Srebrenicë. Para votimit të rezolutës, ministri Osmani deklaroi se Maqedonia e Veriut është bashkëponsorizuese e rezolutës OKB-s për genocidin në Srebrenicë. Lideri i Maqedonasve në Serbi, Ilijevski, vlerëson se vendimi i Osmanit është privat dhe se është miratuar jashtë institucioneve të Maqedonisë. Kjo dëmton raportet Maqedoni-Serbi dhe komuniteti Maqedonas në Serbi, që është pjesë përbërëse e popullit serb. Kërkojnë përgjigje urgjente para seancës OKB-s dhe instruksionet të reja për ambasadorin tonë në OKB, shkruan Ilijevski, kryetari Partisë Maqedonasit në Serbi. Ministri i Punëve të Jashtme dhe i Tregtisë i Hungarisë, Peter Zijarto, tha në Bruxelles se Hungaria do të votojë kundër rezolutës për Srebrenicën. Në konferencën përshtyt pas takimit me presidentin e Republikës Serbska, Milorad Dodik, Zijarto theksoi se rezoluta me dashje apo pa dashje rëndon të gjithë popullin serb për tragjedinë në Srebrenicë, shkruajnë mediat vendase. Bosnjë-Hercegovina ka bërë hapa serioz në rrugën e integrimit evropian. Në mars u vendos që të fillojë procesi negociatave për antarësim në BE. Është e rëndësishme që të gjithë entitetet dhe popujt në Bosnjë dhe Hercegovinë të japin kontributin e tyre, deklaroi Zijarto. Qëllohet me armë kryeministri Slovak Robert Fico. Agjencia e lajmeve TARS raportoi se Fico u qëllua përpara një ndërtese në qytetin qendror të Slovakisë të quajtur Hendlova, ku ishte mbajtur një mbledhje e qeverisë. Sipas dëshmive në vendngjarje janë dëgjuar disa të shtëna. Ai u dërguar në spital me helikopter dhe sulmuesi i dyshuar u ndalua nga policia. Vijojnë hetime për zbardhjen e ngjarjes. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.